Ministri i Brendshëm Oliver Spasovski gjatë prezantimit të buxhetit për vitin 2023 për këtë ministri, tha se janë parapar mjete financiare edhe për pranimin e kuadrove të reja në njësitin Tigrat. I pyetur nëse do të përmirësohet gjendja me përfacimin jo adekuat në këtë njësit, ai tha se çdo vit ka konkurs të brendshëm dhe konkurojnë, megjithatë vetëm ata që kalojnë trajnimet specifike arrin të bëhen pjesë e këtij njësiti. Ka mjete financiare për atë. Do të kemi përsëri shpallje e cila do të publikohet. Thirrja ime drejtuar policëve të cilët e shohin veten në vazhdimin e karrierës në njësitë speciale është që të konkurrojnë. Numri i tyre të jetë më i madh, të jetë nga të gjitha bashkësitë. Në fund, ai që do të kalojë në trajnimin selektiv mund të bëhet pjesë e njësitit dhe unë shpresoj që kemi persona që munden, që janë kompetent, që plotësojnë kushtet fizike dhe psiqike, që të mund të jenë pjesë e këtyre njësiteve elite. I pyetur rreth deklaratës se bërë më herët se kishte një shqiptar që kishte konkuruar për të bërë pjesë e njësitit Tigrat, por nuk u zgjodh pasi nuk dinte not, ministri tha se MPB nuk bën përgatitjen e kandidatëve. Këtu paraqiten kandidat dhe kandidatët duhet të jenë ata që i plotësojnë kushtet. Ministria Punëve të Brendshme nuk bën përgatitje në atë pjesë. Të zgjidhen për kandidat, as për kandidatët për trajnim bazë, as nuk bën çfarëdo lloj përgatitje sa i përket përmbushjes së kushteve. Përkatësisht kalimit të testit që duhet ta kaloj çdo në punës policor. Për momentin në njësitin special Tigrat nuk ka asnjë shqiptar edhe pse kishte zotime për përfaqësim të drejtë dhe adekuat.